Nuk pati një dakordim për rendin e ditës të seancës së premtes. Pra, si kryetare e kuvendit, e kam përgjegjësinë sipas rregullorës së punës së kuvendit që të propozoj rendin e ditës për seancën e radhës, pra për seancën plenare, që unë propozova që kjo të mbahet më 10 prill në orën 10. Pra, për shkak të rrethanave në të cilat jemi si Kuvendi i Republikës së Kosovës, për shkak të një afati kushtetues në raport me zgjedhjen e presidentit apo presidentes, mendoj që edhe Kuvendi duhet të jetë efikas dhe t'i adresoj përgjegjësitë që i ka para vetes. Rezoluta e përmendur më herët, pra për mbrojtjen e së vërtetës historike të luftës në Kosovë 1998-1999, atjet pikë e parë e rendit ditës, atjet pikë e fundit të rendit ditës. Pra, për shkak se nuk pati dakordim për këtë çështje, nuk arriti që rendi i ditës sot të miratohet në kryesinë e kuvendit. Janë të gjitha projektligje me interes të veçantë për qytetarët, andaj kemi të rëndësishme që edhe këto projektligje t'i votojmë në kuvend, në lexim të parë, në mënyrë që të jetë koha mjaftueshme për 15 ditëve për amandamente dhe shqyrtim në lexim të dytë para datës 28. Unë besoj që tashmë edhe shpresoj pres që të arrihet një pajtueshmëri edhe këto projektligje të jenë pjesë e diskutimit, trajtimit në seancën e ditës së premte, ndërkohë që për tema tjera, sa i përket rezolutës së propozuar nga ana e PDK-s, ne që në ditën e parë, kur kemi pas këtë propozim, kemi qenë të gatshëm që të kontribuojmë si grup parlamentar në një tekst të rezolutës, i cili në radhë të parë i bën nder kuvendit dhe paraqet një unitet të plotë të gjitha partive politike në Kosovë, partive shqiptare këtu në Kosovë, por edhe të komuniteteve jo shumici o serbe. Edhe kërkojmë që të kemi një rezolutë të dakorduar në mes të gjitha grupeve. Nuk kemi asnjë problem me një rezolutë e cila do të adresonte gjenocidin e kryer nga Serbia në Kosovë. Për ne asnjëherë kjo çështje nuk ka qenë politike. Kujtesa nuk është vetëm e kaluara. Kujtesa është identitet. Kujtesa është themeli mbi të cilin ndërtohemi ne si shoqëri, si institucione, si shtet. Ne kemi synuar edhe në seancën e kaluar dhe njëjtë vepruam edhe sot në kryesinë e kuvendit, që deputetëve të zgjedhur të Kuvendit të Republikës së Kosovës t'u sillim për miratim një tekst të dakorduar mes grupeve parlamentare dhe përfaqësuesit tonë në Kuvendin e Republikës së Kosovës do t'i kontaktojnë tashmë grupet parlamentare për të dhënë kontributin e tyre, në mënyrë që në Kuvend të dalim të bashkuar dhe një rezolutë të tillë ta votojmë me unanimitet, me solemnitet dhe ta trajtojmë me seriozitetin që kjo çështje kërkon. Mirëpo, kërkesa jonë që kjo çështje të trajtohet si pikë e parë e rendit të ditës, sërish po e them, jo si fush betejë ku pozita dhe opozita sulmojnë njëri tjetrin, po si një çështje rreth së cilës ne kemi pajtim. Do duhej të trajtohej si pikë e parë e rendit ditës. Pati një rezistencë për mua të paarsyeshme dhe të pashpjegueshme nga ana e përfaqësuesve të lëvizjes vetëvendosje. Me këtë rast dëshiroj të them që është vërtet përkeqëardhje që kryesia e kuvendit nuk arriti të gjejë një kompromis, si mungesë e një fleksibiliteti nga grupi më i madh parlamentar në kryesi. Ne kishim mbështetjen tonë për sa i përket rezolutës dhe ishim fleksibil për sa i përket renditjes së pikave të rendit të ditës. Grupi parlamentar Janos Prameni e Kosovës e mbështet që rezoluta të jetë si pikë e parë për shkak se e shohim bukur të rëndësishme. Çështja e dytë ka të bëj me informatën që dua t'ja vë ju edhe opinionit publik. Deputetja e nderuar Duda Bale ju ka bashku grupit Aleancë për Armiqsinë e Kosovës si anëtare e grupit ton parlamentar, edhe kjo është në agjendë. Dhe sfundi ajo që mund të them është se i gjithë debati në kryesi pak a shumë për reflekton edhe këtë debatin që ndërlidhet me procesin zgjedhor.
Shpresoj që kjo të i kalohet dhe të votojmë marrëveshjen ndërkombëtare që janë me interes për vendin